Mirë se vini në emisionin tonë të fëmijëve të Zizilënd. Ju tashmë dini që ky emision ka të bëjë me botën e fëmijëve, të qeshurat e tyre, iluzionin, por edhe frikën. Këtë emision ju shfaqim çdo shtunë në mëngjes në orën 10 me reprisë të dielën në po të njëjtën orë dhe në 4 pasdite. Po ashtu mund të na gjeni edhe në kanalin zyrtar të radio televizionit tonë të UTA në YouTube. Në vazhdim të shkojmë me një kuadër ku ftojmë fëmijët në studio se kush janë të ftuarit e marrim vesh në vazhdim. Dhe ndodhem kështu para një tjetër shkolle fillore, jemi para shkolles Boshku Strugar. Këtu në dorën time ishte edhe një ftesë tjetër për dy klasë të dyta të kësaj shkolle. Do të shkojmë dhe do ta çojmë ftesën. Përshëndetje, na falni për shqetësimin. Jam nga televizioni të UTA. Këtu në dorën time kam një ftesë për juve. Kjo ftesë është nga emisioni ynë Zizilënd, nga televizioni ynë. Kam ftesën për fëmijët e klasës tuaj, të jenë prezent me neve në emisionin tonë, nëse ju jeni dakord, ju ftoj të hapni ftesën. Faleminderit. Juftojmë të merrni pjesë në emisionin ton Zizilënd. Nëse ju dhe fëmijët janë dakord, ne do të gëzohemi. A pajtoheni ju që të merrni pjesë në emisionin Zizilënd? A keni dëshirë? Ne besoj që kemi marrë edhe përgjigjen, edhe nga ju është një përgjigje pozitive, besoj. Faleminderit. Ne si do të marrim pjesë në emisionin e tyre. Faleminderit. Dhe rikthehemi kështu në studio, jam rrethuar nga fëmijët, e kemi çuar ftesën. Me sa duket, fëmijët e kanë pranuar ftesën se janë këtu me neve në studio. Ne si gjithmonë do të fillojmë me prezantimin e tyre, ato prezantojnë veten, edhe punimet e tyre po ashtu kanë përgatitur edhe disa vjesha. Fillojmë me prezantimin nga ana ime djathtë. Unë quhem Elina Buzuku dhe kam përgatitur këtë vizatim. Ke përgatitur një vizatim, çfarë është ai vizatim? Një zog, sepse unë e kam një zog dhe e dua. E ke një zog ti tek shtëpia, a mban e kafa zogun ti? Po. Bravo. Edhe si quhet zogu? Princes. Princese ka emrin, rregull, të lumt. Kush ka ndihmuar ty me vizatim? E kam ba vetë. E ke bërë vetë, në rregull. Unë e kam përgatitur sat një vjersh për ju. Ke përgatitur edhe një vjersh, mund qosh në këmbë. Edhe të recitosh vjeshën, silu të kamera tje. Dzidza lonja, dzidza, dzidza si shkëndia, teri tokën kur mbulon, me feneri në shpindezur, dzidza lonja, dzidza lon. Sa gëzohen vogëlushën, ba dzidza lonja zrapojnë, do njërën për tyre kapin, për në shtëpin zitojnë. Bravo, të lumë, ja kalojmë shoqës. Përshëndetje. Përshëndetje, unë quhem Ano Selemani. Edhe çfarë ke sjell di sot? Unë kam sjell një buket lule. Ke sjell një buket me lule, edhe me sa po shof janë edhe dy zemra aty poshtë. Pa. Bravo, të lumt. Kush ka ndihmuar ty? Pak sa nëna më ka ndihmuar. Ka ndihmuar pak nëna në rregull. Unë kam përgatit një vjesh. Por që ditem pak për besë, mami me thot bi, daja me thot besë. Në ndërka që qoqa e dlirë, me thret kush rirë, voglusha reze, me paska teze. Letë mbetet mides nesh, nuk po marë mirë vesh, që është kështu kjo punë, nuk qenë ka njësoj unë.
Bravo, të lumë. Përshëndetje dhe ty. Përshëndetje. Si quesh? Marian Canka. Çfarë ke sjellë ti sot? Unë kam sjellë pranverën. Ke sjellë pranverën? Ma trego pak punimin tënd. Pranverën e se jenë të orëse edhe pak ke stina pranverës. Pa, bravo, jenë edhe pak jam bërrin stina pranverës, por më tregoti mua qëfar ishte këvizati mëtë, për shemull një shtëpi, qëfar ka më atë? Një shtëpi dhe pime dhe disa lullet të vogla dhe të madhe. Bravo, të lumë, kush të kanë ndihmuar ty? Pak motra. Të kanë ndihmuar pak motra, në regull, ja kalujmë shoqës për bri. Si quhesh? Unë quhem Lea Maleku. Qëfar ke vizatuar ti? Unë kam vizatuar papagallin. Ke vizatuar papagallin, edhe ti një lloj si Erina pak a shumë. Pse ke përzgjedhur të vizatosh papagallin? Se më pëlqen papagallin. Të pëlqen papagallin, regull. Kush ka ndihmuar ty me punimin nëna. E këti? Nëna, bravo. Ja kalojmë shoqes. Mirë dita, unë quhem Blerte Dervishi dhe unë kam vizatuar dhoma ime. Ke vizatuar dhomën tënde që dominon ngjyra pink. A ke ngjyrën, a ke dhomën kështu te në këtë ngjyrë? Unë do mi bë kështu. A ke dëshirë ta bësh kështu? E pse pikërisht me këtë ngjyrë? Se unë e kam papi një libre. E ke shikuar nga një libre dhe ndoshta ishte edhe ngjyra jote e preferuar, a është? Pa. Bravo, kush të ka ndihmuar ty? Nëna. Ka ndihmuar nëna, në rregull, ja kalojmë shoku. Unë kam edhe një vjesht. Ke edhe një vjesht, lumë. Sillu te kamera dhe recitoje. Po që ditëm pak për vesë, mami me thot bi, daja me thot besë, kundër ka shoqa e lirë me ka kushëri, vukëllushë e reze me ka teze, letën betën bi disnesh nuk po a marë mirë vetë, qërë është kjo punë, a nuk jam njësëj unë. Bravo, të lumë zemër, ja kalojmë shokot. Mirë dita, unë jam Ali Dervishu, to kam për këtë ditë një elefant. Ke vizatuar një elefant shumë të bukur, kusht ka ndihmuar ty? Unë kam ndihmuar... motra dhe babi. Ka ndihmuar motra dhe babi. Pse ki përzgjedhur ti elefantin ta vizatosh? Se më pëlqen. Të pëlqen elefantin, në rregull. Çfarë ka tipik elefanti? Ka hundin e gjatë, bravo. Unë e di edhe çka han. Çka han elefanti? Han kikiriki. Prime? Po. Se pas kam dit. Çka han ma? Ma han... ma zdi. E sepi në elefanti uje? Me hon. Me hon. Ja kalojmë shoqes? Mirë dita, unë kam emrin Asja, Resul Begu. Asja, përshëndetje. Çfarë ke përgatitur ti sot? Një buket me lule. Ke përgatitur një buket me lule? Me cila ngjyra i ke bërë lulet? Me të bujqill, me të kuqe dhe me të portokall. Bravo, kush ka ndihmuar ty? Vetë. E vetë me ki bërë këtë vizatim? Po. Shumë bukur. Ja kalojmë shoqes? Kam edhe një vjesh. Ke edhe një vjesh në regull qo. Pranvera, erdi pranvera me lulezim e gëzim, pra bëlbëli këndon papushim, i kudimri pa i dhërim, erdi pranvera në vendin tim. Bravo zemër të lumë. Ja kalojmë shoqes tjetër? Mirë dita, unë kam Amina Truma emren. Dhe qëfar ki sjell ti sot? Unë e kam sjell një vizatim për filmet vizatimor. Ta shof pak punimin të ndonë. Cili film vizatimor ishtë kë? Gishteza. Gishteza, në regull. Edhe kush të ka ndihmuar ty? Motra. Ka ndihmuar motra, bukor. A ke edhe një vjersh? Po. Bravo, lëre vizatimin edhe tuaj e vjersh. Gjizonoja, gjizë si shkëndia, teri stokën kënë bullon, me fenerin në shpin dhe zërë, gjizonoja, gjizonoja, sa gëzohen vogël, u shënë bëtë gjizonoja, zvrepojnë, do njeri prej tyre kapin, për në shtëpin gjitojnë. Bravo, zemër të lumë. Ja kalujmë shoqes? Unë jam Isra Dervishi, unë kam punu në natyrën. Ke punuar në natyrën. Qëfar ishë këtu tek natyra? Në tregoti neve pak. Këtu a kam bë... Qëfar ishë kërë? Kësh lumi. Ishë lumi. Tjetër, qëfar ka?
Janë pemët. Janë pemët, malet. Mali gurat. Bravo, kusht ka ndihmuar ty? Motra. Ka ndihmuar motra, bravo. Kalon nga në ime majt. Për shëndetje. Për shëndetje, une jam Rea Doqi. Rea, qëpar ka sjell Rea sot? Unë kam sjell një flutur. Ke sjell një flutur të bukur këtu. Edhe qëpar ka tjetë e cepi i punimit? Qëpar ishtë kë? Kam një djel. Ishtë një djel. Bravo. Kushtë kanë ndihmuar ty, Rea? Më kanë ndihmuar pak nëna. Të kanë ndihmuar pak nëna. A ke edhe një vjesh? Pa. Bravo, mund qosh edhe të thua shtë të mbaju në vizatimin. Shiko të kamera, thua e vjesh. Po që ditëm pak për bes, mami më thot bi, daja më thot në bes, dërka që shoqa e të lirë, më thëret ku shërirë. Vëgëllushe rrezë, më pas ka teze, letë mbetet me të snesh nuk po e mami vesh. Që shkështu kjo punë, që kam njësoju? Bravo, zemër të lumë. Për shëndetje. Për shëndetje. Më spari kush të ka luer ty ka që bukur? Nëna. Të ka luer nëna. Si e ke emrin? Seria Vogesh. Çfarë ke sjell ti sot për neve? Kam sjell një vizatim. Një vizatim. Çfarë është ky vizatim? Më sveko pak mua. Më trego. Çfarë është këto? Këto. Një shtëpi, një pem, një mal, një zhiraf, një diell, një pem, një. Çfarë është kjo? Palma. Ishtë një palmë, bravo, dhe një zhirafe ke bërë aty. Pse pikri zhirafen? Pse me pëlqen. Të pëlqen zhirafa. Kushtë ka ndimuar ty të bësh këtë punim? Vetë. E ke bërë vetë me? Ndo shtë të kushtë ka ndimuar pak? Pak së më ka ndimuar nëna. Të ka ndimuar pak nëna, në regull. Ja kalujem shoqës përbri mikrofonin. Për shëndetje, unë quhem Arita Dervishi. Qëfar ka punuar Arita sot? Kam punuar Minnie Mouse-in. Ke punuar Minnie Mouse-in, po pse jo Mikin? Pse ma pëlqen shume Minnie Mouse-i dhe ma ka një ndihmuar pak motra. Ka ndihmuar pak motra. Kam dhe një vjersh. Ke dhe një vjersh, mund qohesh, mbaja punimin. Këngë për shion, shi shi o baba shi, bjer bjer o me furi, shi shi o baba shi, jepi tokës pak freski, shi shi o baba shi, kuki që në gjertani, presin arat plot me grurë, presin pyet plot me drurë, presin lullet randafilat, jesminet karafilat, presin rosat edhe patat, jep kuqët qafë gjata. Bravo zemër të lundë, shumë bukur. Përshëndetje, unë që Martiana Tema, jam në klasën e dytë dhe kam përgatitur stinën e pranverës. Ke përgatitur stinën e pranverës, ma trego pak punimin të në qëfar është atë më sveko? Tu është një kështjel dhe disa lule dhe një djel, se mua më pëlqen stina pranverës. Pëlqen stina pranverës. Dhe kam përgatitur një vjersh. Ke përgatitur e një vjersh, për para se tu është vjershën, cila stina është preferuar a juaja? Vera! Për mu Vera? Edhe për mu Vera. Po pëse thoni pran Vera? Për mu Vera. Në regull, tani do ja lëmë shoqes, pakon e sa që ta thot vjershen. Pran Vera, erdi pran Vera me gëzim qelo, qelë në shikaltër, gjatë kësaj pran Vera lullet gjelbëruan, djelin driqoj, retu larguan, djesha prapi lumëtur o qeli i miri, ja ku erdi o baba Vera me gëzim e lumëturi, për qafi me ngrotësi të do ostina i meri. Bravo zemërie, për shtatur edhe punimit tëndë me vjeshen, të lumët. Për shëndetje. Për shëndetje. Si quash? Unë kam emrin Alea Voglić. Alea Voglić, çfarë ke sjell ti sot? Kam sjell dimrin. Ke sjell stinën e dimrit? Çfarë ishte aty tek punimi? Një banesë. Bravo, një banesë. Dhe dy fëmijë. Dy fëmijë duke luajtur. Po. Bravo, kush ka ndihmuar ty? Pak motra. Ka ndihmuar pak motra, ke edhe një vjesh? Po. Mund çosh, ta thuash. Ditë të dimri dhe të dua dhe s'të dua, ti o dimër fol me mua, s'jel t'u fani dhe s'tu hin,
Fyen pëmë të rëmbaktin, mik me zjarin, mik me borën, pa doreza më ngrindorën, palto me kapuç me puç, s'kemi frik ka askush. Luan qesin zëm për dore, bëmë plakun prej dëbore, je e ashpër, je e mbarë, por ne jemi guximtar. Bravo, dhe ti je për shtatur punimit tënd me vjershën tënde. Të lumë, ja kalojmë shokot? Përshëndetje. Përshëndetje. Unë kam emrin David Palokaj. Unë jam klasën e dytë. Bashkëshortë. Çfarë ke vizatuar? Stinën e verës. Ke vizatuar stinën e verës. Çka është aty tek punimi yt? Plazha. Është plazhja. Të pëlqen ti shumë plazhi? Po. Kush të ka ndihmuar ty? Kokosh. Askush, vetë ke bërë? Po. Bravo, të lumë. Ke edhe një vjersh? Ja. Mirë, ja kalojmë shoqes. Mërtita, o jam Jasmina Parliç. Jasmina, çfarë ka përgatitur sot Jasmina? Ona ka përgatitur motër të mija dhe pranverën. Pranverën, çfarë ishte atë, si quhet ajo me ngjyra shumë? Elberi. Elberi, sa ngjyra ka Elberi? 7 ngjyra. Ka 7 ngjyra, cila është ngjyra jote preferuar? E kuqja. E kuqja, në rego. Të lumë, kush të ka ndihmuar ty? Kërkosh. As kërkosh, e ki për e vetme. Bravo. A ke edhe një vjersh? Pa. Bravo, mund që është të thuash. Silu të kamera. Habia e enjit, po që ditan pak për besën, mami me thot bijë, daja me thot besë, dreket shoqe e të lirë me... Tërret kushërire, vërgëllusha reze, më paska teze, lëtë me të mitis, nesh nuk pa marrë mirë vesh, që është të kështu kjo punë, nuk qekem njësaj une. Bravo, zemër të lumë. Përshëndetje. Përshëndetje. Si quhesh? Mune Vera Betsi. Çfarë ke sjellë ti sot? Une kam sjellu një mace dhe djelin. Një mace dhe djelin. Pse pikrish këtë vizatim? Pse macja? Se mua me kanë e macen shume. Bravo, kush të ka ndihmuar ty? Pak nëna ime. Bravo, të ka ndihmuar nëna, të lumë zemër, ja kalojmë shokut poshtë. Mirëdita, unë quhem Benjamin Dervishi. Benjamin, çfarë ke sjellë ti sot? Një varkë. Një varkë ke sjellë. Tregoje tek kamera atje para. Kush ka ndihmuar ty për këtë punim? As kërkosh. Se pikrish ke sjellur ti të vizatosh një anije, një barkë? Puna se më pëlqen peshkimi. Pa. Të kem një barkë. Bravo. Ka plazhat. Bravo, ke dëshirë të kesh një barkë kur të rritesh. Të lumë, ja kalojmë shokot. Unë kam emrin Hadi Kapidani, unë kam bërë shtëpi dhe automobile, edhe një lëlash, edhe një borë. Tani, merre punimin tënde dhe sillet e kamera bukur. Merre punimin dorë edhe sillet e kamera. Bravo. Në trego, kush ka ndihmuar ty? Ndihmuar pak nëna. Pak të ka ndihmuar nëna? Pa. Bravo, të lumë, t'ja kalojmë shokot. Unë jam Eles Kraja. Unë jam Eles Kraja, klasën 2. Je në klasën e 2. Çfarë ke sjellë ti sot? Ullishtën. Ke sjellë ullishtën, në rregull. Edhe pse ke përzgjedhur ti ullishtën? Të më pëlqen. Të pëlqen ullishtën. Mos ndoshta ke ullishtë ti? Po. Po, edhe çfarë shkon ti ndonjëherë atje? Ndihmon prindërit. Ju ndihmon prindërve në ullisht. Bravo. A ke edhe një vjesh? Po. Në regull, lëre punimin edhe mund të qosht të thuash vjeshën në këtë. Po që ditë pa pëmbes, mami me son bi, daj me son be, dërka so që e nglire me sret kushëri, vëkushërez, me pas këteze, le të metet mi disë nesh, nuk pa marrë mi veqish, kështu kjo pun, kënë ka një se unë. Bravo, të lumë, shumë bukor, ja kalujmë shokot. Përshëndetje.
Përshëndetje, unë quhem Pjetër Mirdita dhe kam përgatit tigrin dhe punë. Ke vizatuar çfarë të shofun pak? U, tigrin edhe punë, pse ki përzjedhur pikrish këtë film vizatimor? Se janë të i lexuar librat me ta dhe janë të lezetëm. Je duke lexuar edhe librin e tyre, jo vetëm filmet vizatimor që i shofim. Po. Bravo të lumë, kush të ka ndihmuar ty për këtë punim? Këtë kom bë vetë. E ke bëri vetën, bravo. Edhe, a ke edhe një vjesh? Po. Mund qosh të thush vjeshën? Këngë për Siun. Si, o baba, si, bjerë, bjerë me furi. Si, o baba, si, jepi tokës pa kreski. Si, o baba, si, ku ka qenë gjirë tani. Presin narët plot me grur, presin pyjet plot me drur. Presin ljullet rënda filet, jesë minet kara filet. Presin rostat të zëpatat, qep kuqet, qafë gjatat. Bravo, zemër të lumë, shumë bukor. Bravo. Ja kalojnë shokot? Si. Si quhesh? Mansur Ishmi. Mansur Ishmi. Qfar ke sjell ti sot për neve? Qfar ishtë ai? Roboti. Roboti. Me cilë ngjyra ke vizatuar? E ke ngjyrosur? Kuqe, qyre, buqile. Edhe ajo e buqilja. Bravo të lumë. Tani ja kalojmë shokot. Përshëndetje, si quhesh? Gjemal Buka. Edhe qfar ke sjell ti sot? Një buket me lule dhe një dhurat. Ke vizatuar një buket me lule dhe një dhurat. Edhe qfar shkruan aty të punimet? Urime, 8 marsi, nëne. Bravo të lumë. Këto ishin edhe prezentimet e fëmijeve. Ishin edhe disa nga vjeshët e tyre. Ne si gjithmonë të shkojmë me ngjitjen e këtyre punimeve kaq të bukura. Vera. Vera është metal stofë vera pëse kam një kështove në trupin të njëhet. Po, e qka veshën ti në verë? Me një kështove. Tol? Tol. Me ma në shkuta, t-shirt? T-shirt. Where do you go in summer? Të daja. Vera vesh me shkollën plasht edhe me i kujtëmet. Këllë zëjt. Unë shkaj vesh plasht. Më lau, edhe më dalë jashtë. Tinte vitit.
Veres com plas? Sim. Tu queres ver? Dezeito. E dezeito? E com as cores de ver? Plas. Se veste a cores de dezeito? Não escuta. Tu queres ver se me na assim? Não escuta. É da cores com plas. Mas com plas. Sim, a cor de dezeito. Cá este elefante. Elefante. Que elefante. Este cofres. Este cofres. Cá qual elefante de cá? Corta junto. Corta junto. Estou. Sim, qual elefante de e cofres. E com é com um animal. Com um animal. Então este elefante é vogel? Sim. Este é mole. Este é mole. E de qual elefante? Um animal. Elefante? Copse de com um animal. De qual elefante, Neira? É com um animal. De qual elefante, Jot? Se é com um elefante? Jot. E de se é com um? Mas. É com a moda. Se de qual duca de um elefante? Macho, ela é maruien. É maruien, é peruien. É peruien, ela é perpinto no bar. Chica este elefante. E foi de chat un. Se é com elefante un? É mas. É cat mas. Ava se é com elefante un? Mas. Se é com un elefante ledian? Diat. Fante com animal. Qëka është hune? Hune, pa, kuj, kuj finjë kësë hune. Qëka është hune? Në mashin. Qyrat. Besi, qëka është hune? Hune është se mashin qyrat. Në mashin. Qëka është hune? Në mashin. Qështë qyrat. Në mashin. Qëka kene në hunë? Qura? Si mashin qura. Edhe qka bëjmë në me hun? Marim frym. Në marim frym. Me qka du të mi fshin në hun e? Me palon. Kuj mata me? Të zote. Qka është uje? Uje që më la. Më la duart. E dhe me pi e dhe më la. Qëka është uj i besi? Uj i me pi uj. Me pi uj, qëka tjetër bëj me uj? Uj i lojnë duart. Qëka është uj i? Uj i më la. Edhe ma? Mi me la duart. Me pi uj. Qëka është uj i? Më la me pi uj. Me la duart. Qëka është uj i? Me pi. Ma. A u në la. Uje më lë me lë duart. Qëka është uje? Me lë duart. Me lë duart. Qëka tjetër bëjt me uj? Faqen. A lë në krejt me uj? Uje më lë. Qëka është uje? Uje për kërë dhe duart. Uje më lë. Edhe me lë duart. Edhe me logojen kur që është nadje. Më lë me pi uj. Dhe kështu rikthehemi nga rubrika Xixi pyet, jemi në rubrikën Profesionim. Sot në studio kam dizajnerën tonë të Ulqinit, Donna Seferovic, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që ke pranuar ftesën të jesh këtu prezant me neve të rrethuar nga fëmijët. Faleminderit edhe ju për ftesën. Ti do të jesh e pyetur nga fëmijët disa pyetje sa kanë të bëjnë me një dizajnere të suksesshme siç je ti.
Shumëfaleminderit. Fëmijët do të fillojnë pa hezituar të t'i bëjnë disa pyetje ty. Shkoj me vajzën e parë. Çfarë është pyetja jote? Si marti idejat për me dizajnu fustana? Unë idejat për me qep fustana i marrë shumë shpesh prej dizajnerëve të famshëm botës, që qepin havra shumë bukra. Edhe për atë inspirohem, domethënë që qepi diçka që mundam me vesh na për ditë. Ja kalojmë shoqes. Çfarë është pyetja jote Iliriana? Pse ke qefu baj dizajnera? Pse ke vendosur të bësh një dizajnere? Se me qep sa herë që kam qepu në fustana për Vejdin, me qep në fustana për vajzat tjera si jo. Që t'ket qëfar t'veshin, se pra? As një vajz nuk ka t'veshin shtëpi. A keni një problem për gjetur t'eshat ku shkoni në shkollë? Unë e kam babën rruba qep. Te e ke babën rruba qep, zbravo, ti nuk ke. Ata ka qepur ndoshta babi këtë fustan t'bukor? Pa, bravo. Ja kalojmë edhe shoqes për bri? Me sa vjeç ke fillu me qep? Unë kam fillu qep vogël, sa jo. Kam qep edhe fustanet e voglat Barbieve, të kuklave, ma vonë. Jam ba dizajnere. Ma vonë ka vazhduar edhe shkollën që do të cekim. Çfarë është pyetje jote? Sa kushton një fustan? Sa kushton, pak pyetje personale sa i përket. Pa, pra, një mbarë dhe më thonë prej dizajnit, edhe mbarë se sa i madhë, sa i vogël, sa i shkurt është fustani, edhe prej material. Ja kalojmë shokot? Qfar është pyetja jote? A din me qepë edhe lodra? A din qepë është lodra? Lodra, pa mundëna me qepë dhe një medo, se tjetër e gjaja. Nuk i ka rastisur deri me tani ndoshta. Pa, nuk kam qepë lodra, nuk qepë. Jepja mikrofonin shoqes. Ai qep ti për veti fustane kështu gjëra. Pa qep fustane për veti. Unë nuk blej fustane, unë gjithmonë e qepi vet. Okay. Nuk blen fustane. E ka shumë të lehtë se qep çfarë ti doj okay. Zemra kësaj. Çfarë ti teket me vesh kjo qep vet. Është shumë mirë apo jo? Po. Mirë, shkoj me pyetjen e tjetrit. A është bukur kur ke qenë dizajnere? Shumë është bukur. E vëlla kur rritën i bani edhe dhe njina. A keni dëshirë të bëheni jo? Pa! Të qepi tesha vetë? Pa! Ti jeni men madhë dhe s'madhja din me qep. Bravo! A ka ndoshta mashinën në kështu si dizajnerja jonë, që nga ka sjell një mashinë? Ja, po, ka ke u dasaj, po është gjyrë verë. Shkoj me pytin të ndë? A ke mamë që është e vogër me qenë dizajnere? Pa, gjithë mund nga pas qip. Që është nga mosha ju, a ju e cikua dhe me parë? Sa kohë ju duhet me qip një fëstan të bartë për nuse? Për nuse? U, për nuse duhet shumë. Bela dhe një mujë, dy. Se shumë i matë. A qep një fustanet për nuse? Alo, s'kam qep as një, par besaj që bela pa ja qep i vetë vetës. Kur bet nuse, shumë shmejt. Një pjetë shoqës. Në cilë mosh keni fillo të qep një rroba? Si që ka cekur edhe me parë? Po, për me qep roba kam fillu dhe me thonë për mosh 18-19 vjeqe. Që i kam qep ta mam roba. Ja kalon shoqes. Cili fustan të pëlqen të dizajnosh më shumë? Të dizajnoj më shumë, pëlqen fustanet, ata që janë shumë të mbaja, që janë më shumë gorë, më shumë dida. Princesash. Për sa kohë është me qep një bluz? Një bluz për një edhe dy sahat mundën a me qep. Shumë shkurt. Shumë kohë shkurt. Çfarë është pyetja jote? E dashurë rroba qepse, kishte qenë nesër një karneval, a kishte mund mi bë e një havër të princeshave? Pa, mundet. Cili ndushte? Kështu që e dim, kur duam një fustan të bukur, mund të shkojmë tek dizajnerja jonë. Mund të shkojmë pion, cili ndusht. Sa orë punon? Sa orë punon në ditë? Pyetje interesante. Dhe një herë, valla, edhe 10 orë, dhe një herë një orë, varet.
Akibaj një fustan të njëherë për një famshme. Për një të famshme a ke dizajnua ndo njëherë ndo një fustan? Ne paka shumë edhe e dim? Fustan jo, po kam qep roba, dhe me thamë për Marina Vjolcen njëherë. Edhe për Luanën, më sa dion? Edhe Luanën e kam vesh, në fakt, dhe me thamë e kam dizajnu. E ke dizajnuar? E kam dizajnuar. Në regull. A ka shkollë për dizajnere? Pa, ka. Ka shkollë për dizajnere, me që edhe... Edhe 3 vjetë shkollë. Ja kalojmë edhe shokot, me që është dizajnere, ka edhe një shkollë. A keni qepur ndo një herë tesha futbolistash? Tesha futbolistash, pyetje interesante. Po pse ja ki bërë pikresh për futbolista? A ke qep futbolin te? Pa. Bravo. Ja, unë s'kam qep, për... Kisha pas qef një qep futbolistave. Kaloja edhe shokot, Eli mire mikrofonin. Qëfar ishtë pyetja jote? Kure ke kërë shkollën? Kure ke kryer shkollën? Shkollën e kam kryer me 2016-ën. Në vitin 2016. Do me thënë para 4 viteve ka kryer shkollën. Ja kalojmë shoku tjetër? Hajde, çka është pyetja jote? A kam pas dëshirë me shku shkollë. A ka pas dëshirë të shkoj në shkollë? Pa, shumë. Me që ka vazhduar edhe fakultetet? Pa, diçka që kam pasur në qef, kam pas shumë dëshirë me shku në shkollë. Bravo, ja kalojmë shokot. A ka qenë shkolla e zhurmshme? Se cila shkolla ishte e zhurmshme, por kur të pëlqen, i kënton e zori. Ja kalojmë edhe pyetjen e fundit shokot. Kaloja. Xhamale. Çfarë është pyetja jote, Xhamal? A qepën rroba për diel? Rroba për diel. Rroba për diel, po kena mësu me qep, por nuk është se qepi shumë, vetëm majica, bluza më me qep. Këto ishin edhe pyetjet e fëmijëve që kanë pasur sot për ty. Ne të falenderojmë shumë për përgjigjet që ju ke dhënë. Të falenderojmë po ashtu edhe që ishe prezant sot me neve në emisionin e fëmijëve. Edhe në gjithë ato, shumë faleminderit edhe ju. Faleminderit edhe një herë, ne në vazhdim të shkojmë me rubrikën tjetër. Rikthehemi me rubriken Cici Gabon Cici Mëson. Si gjithmonë shkojmë me shikimin e disa videove ku fëmijët shfaqen duke bërë disa veprime gabime edhe të sakta. Fëmijët i komentojnë dhe i dallojnë se cilat veprime janë sakta dhe cilat janë gabim. Gabon, se ata i ka i ra shirë ma asaj... Lojrave në parë? I ka i ra shirë. I ka i ra më shqel? Edhe qëfar ish kjo? Ish dita gabim. Bravo, diti Gabon ish kjo, sepse nuk duhet ti... Nuk u cënë një ra. Nuk u cënë një ra, nuk duhet ti prishem për atë arsy. Tek veprimi i dy, qëfar bëjnë ato? Ata janë nuk i kanë rosh, janë vuzi. Janë kanë luajtur edhe çfarë ato dy që ishin të hedhura në tokë? I kanë vënë. I kanë vënë, bravo. Ja kalojmë shoqes për bri. Çfarë ke kuptuar ti? I kanë ra lonjave në park me shelma. Bravo, kanë dashur ti prishin tek veprimi i parë, edhe i kanë hedhur në tokë. E tek veprimi i dytë? Ka
kanë qenë të luaj të bukur dhe më sëndina njëri për ty në kanë ba me gisht dhe më shku mi ka ditë. Bravo, të lumë, shkojmë edhe më shoqen për bri. Qëfar ki kuptuar te nga kjo veprim? Mi kanë... Kanë shku në të lojrat, i kanë prish... I kanë prishu lojrat, ashtu si që thanë edhe shoqet, më shjelë ma i kanë goditur, edhe tek veprimi dytë i cili ishtë i saktja, po? Po. Qëfar kanë bërë? Njën kanë të lojt, atër i kanë ba me gisht, atër i kanë... I kanë reguluar, që ishin të hedhura në tokë, ato i kanë quar. Ma jep mikrofonin mu? Shkojmë edhe me kështë shokun të po është mere mikrofonin. Qëfar ke kuptuar ti? Nuk duhen me ja banja, s'to me ja fut stjelma, por janë dash mi godite dhe ke veprimi dytë e kojnë godite dhe kojnë ba mire, ke i pari e kojnë ba keq. Bravo, i pari ish gabe, si tire Xixi gabon, edhe i dytë e? Xixi mëson. Bravo, ato kajnë mësuar nga gabimi i tyre dhe i kanë reguluar, e ishte shto? Pa. Në regull, ne do të shkojmë edhe me videon e dytë. Kuptuar ti nga ky veprim i dytë? Unë kam kuptuar që te ky veprim i dytë se kanë qenë dy shok duke luajtur dhe njëri e ka quar shumë nalt shokun. Bravo, e ka lënë nalt. Edhe ai i ka thënë mu... Ai ka kërkuar që ta ul, por nuk e ka ndëgjuar, e ka lënë nalt. A ju ka bërë ju ndonjëherë kjo? Ju ka ndodhur? Ja. Në rregull. Edhe veprimi i dytë? Veprimi i dytë është kur i ka thënë ai dush me mul, ai e ka ul dhe pa, ka ndigjuar. Bravo. E ka ndigjuar. Shkojmë edhe me shoqen për bri. Çfar ke kuptuar ti? Veprimin e dytë, un kam kuptuar se e ka lënë shokun lart, ai i ka thënë me ul, ai nuk e ka ndëgjuar. Nuk e ka ndëgjuar. E veprimi i dytë? Veprimi i dytë e ka ndëgjuar. Është saktë apo gabim? E saktë. Ishte saktë. Shkojmë edhe me shoqen një lloj. Çfarë ke kuptuar ti? Un kam kuptuar po nëse në veprimin e dytë e ka lënë derd, ai e ka kërkuar me ul, por ai nuk e ka ndëgjuar. E veprimin e dytë, aji e ka lënë nalt, e ka kërku mu ullë dhe e ka ullë. Edhe aji e ka ndëgjuar. Veprimi i parë ishte? Gabim. Gabim, që nuk e ka lënë. Po, veprimi i parë ishte Xixi gabon, e i pari... Edhe i dytë? I dytë i Xixi mëson. Bravo, i dytë i Xixi mëson. Shkojmë edhe me shokun. Çfarë ke kuptuar ti? Një nuk ndigju shokun, pëse e ka dash me lënë nalt. Po, e ka lënë nalt. E dytën shokun e ka qenë posh. E ka ullë dytën, e ka ndigjuar, nuk e ka lënë lartë atë. Ka është Xixi gabon, Xixi mëson. Bravo, të ke para gabon, të ke dyta? E ka lënë bashk mirë. Bravo, ajo është e sakta? Xixi... Mëson. Ishtë Xixi mëson. Ne do të shkojmë kështu dhe me veprimin e tre gjithësisht fundit.
Çfarë ke kuptuar ti nga veprimi i parë? Unë kam kuptuar ditë ka bon, nuk duhet me molëshat shumë shpejt. Nuk duhemi shpejt edhe nuk duhemi t'ulemi në atë mënyrë. Ja, nuk duhet me molëshat ose mos andaj mbien edhe mos andaj me thë ose kryqen ose çdo gjë. Çdo gjë e mund. A keni parë aty ai duke u hedhur është rrëzuar? A ke parë? Po, edhe ashtu nuk duhet se ajo është Cici ka bon. Ajo është Cici ka bon rregull. Do të shkojmë edhe me Elin të poshtë. Çfarë ke kuptuar ti? Ka gabuar se nuk është ulkeç. Është ulkeç. Edhe çfarë ka bër? Ka ra. Ka ra. A duhet ne t'ulemi në atë mënyrë? Jo. Bravo, si duhet t'ulemi? Bukur. Duhet ta kadalsojmë atë, edhe t'ulemi bukur derisa ngadalsohet shilura. Në rregull. Ma jep këtu mikrofonin e shkojmë edhe me vajzat që nuk kanë folur këtu për bri. Çfarë ke kuptuar ti? Kam kuptuar se nuk lypna, mu lula është shumë shpejt. Edhe mos t'ulemi në atë mënyra, po? Po, lypna... Si janë ullur këto dy djemë? Janë ull keq. Si? Janë ull shumë para. Duke u hedhur? Duke u hedhur. Edhe çfarë ka ndodhur njërit? Njëri ka ra edhe tjetri ish hedh për mi kur ka qenë tu lula. Nërsh ish hedh të posh mund e një mu vra shta. Bravo, mund e një mu vra. Ja kalojmë shoqës për bri? Unë e kam kuptu se nuk guzën shumë shpejt mu lulat. Pa, nuk guzën shumë shpejt edhe të hidhemi. Në pa. Çfarë ishte veprimi i dytë? Ata i kanë kaldalë su. Edhe janë ullur bukur. Pa. Bravo, edhe ajo ishte? Zizi me son. Êshtë Zizi me son, bravo. Ja kaloj me dhe Erinës. Erinë, çfarë ke kuptuar ti? Zduhemi të lulatemi shumë shpejt, as të hidhemi? Po. Por çfarë duhet të bëjmë, si tek veprimi i dytë? Po. Si, çfarë kanë bërë ato tek veprimi i dytë? Janë ngadalsu dhe janë ul sakt. Janë ul sakt, bravo. Kjo ishte edhe rubrika Xhixi gabon, Xhixi mëson. Këto ishin edhe komentimet e fëmijëve për këtë rubrikë. Dhe jemi në rubrikën Mësojmë Anglisht, ne do të shkojmë nga ana ime e majt pa hezituar, do të shkojmë me shikimin e disa fotografive në ekran dhe fëmijët na sqarojnë në gjuhën angleze se çfarë shohin. Shkojmë me foton e parë. Filloj me vajzën. Çfarë shoh ti në ekran? What is that? It's a window. It's a window. Kaloja shoqes shpejt. What is that? Closet. That's a closet. Shkojmë edhe me tjetrin. Una? Yes. What is that? A cup. That's a cup. Good job. Shkoj me tjetren. Lightener. That's a lighter. Good job. Shkoj me shoqen. Color pencils. Good job. Color pencils. Shkoj me dhe me shoqen. What do you see on the screen? Books. Books. Good job. Shkoj me shoqen. Headphones. Headphones. Good job. Brain. That's a brain. Do you guys have a brain? Yes! Everybody has a brain. Of course. Shkoj me shoqen. That's rain. That's a rain. That's a cloud? Cloud and raindrops. And raindrops. Good job. What is that? Hairbrush. That's a hairbrush. Shkoj me shoqen. Perfume. Perfume. Good job. What color is the perfume? Pink. Bravo. Shkoj me shoqen. Necklace. That's a necklace, bravo. Ele, what is that? Shark. That's a shark. What color is the shark? Blue and white. Bravo, blue and white. Shkojmë për pri me shokon. Lollipop. That's a lollipop. Good job. Shkojmë me shokin për pri. That's a clock. That's a clock. What color is the clock? It's yellow. It's yellow. Shkojmë me shokin. What is that? Ballerina's shoes. Ballerina's shoes. Good job. Guitar. That's a guitar. A piano. That's a piano. What color is the piano? Black. It's black and white. Black and white. Shkojmë edhe me shokun poshtë. What is that? Hot dog. That's a hot dog. What color is the hot dog? Orange. It's orange. Shkojmë me shokun për bri.
Unicorn. That's a unicorn. What is that? It's a garage. It's a garage. Good job. It's a nail polish. It's a nail polish. It's for girls. What color is that? Red and black. It's a red and black. Shkojmë edhe me të fundit. What is that? Backpack. That's a backpack. Good job. Këto ishin edhe disa foto që kemi përzjedhur për rubrikën anglishtes. Fëmijët i kanë ditur të gjitha. Ne do të shkojmë me rubrikën e prallës. Kam përzjedhur një prallë për juve që quhet babi të duar shumë. A doni ju babin? Po! Bravo, bravo, shumë, gjithë e duam. Kur babi Arbenit shkoi për gjetur punë larg shtëpisë, madje edhe larg nga Shqipëria, voglushi sapo kishte filluar të belbzonte, baba, bab, thoshte. Por ai ishte aq i vogël sa fytyrën e babit nuk e mbante mend. Kur u bë një vjeç, u thoshte babi Gjagjit dhe dajes, kushërinjve që vini në shtëpi. Mami shpesh merte në dorë një foto dhe i thoshte zemre ime, ky është babi. Mami puthte foton, e puthte edhe arbri. Pastaj mami dhe arbri përqafonin fort njëri tjetrin. Dal nga dal, ajo rrit, u bë 3 vjeç e gjysëm. Tashmë filloi ta kuptonte se babi i tij ishte larg, se çdo fëmijë kishte baban e tij, i cili e donte, e përqafonte, e çonte në parkun e lodrave, luante me të. Voglushit i pëlqente të vizatonte, vizatonte për natë me mamin. Ai merrte fletë të bardha dhe lapsa me ngjyrë dhe sajonte kuaj, qenush, lepurush, mace e gjithë farkafshësh, sepse ato i ka shumë xhanaj. Por më shumë se çdo gjë, i pëlqente të vizatonte babin e vet, ashtu siç e shikonte në fotografi. Dhe ashtu si që mund të vizatoj një voglosh si arbri. Madje ju lutë mamit t'ja meson të shkronjët e fjales babi dhe e shkronte në foto emrin e babit. Para se të flinte, e puthë të plot dashuri, e përshpëriste natën e mirë babushi im. Babi telefonon të shpesh. Baba e birë nuk ngopshin së foluri. Një mbrëmje kur arbri poluante me mamin, u dëgjua zilja telefonit. Arbri rendi si një zok të telefoni, ishte babi. Qfar po bëje voglushi me pyeti babi? Po luaja me mamin, ne luajme dhe vizatojmë shumë. Kur të vishti, ne du t'i bëjmë bashkë të gjitha këto, mirë? Po si jo unë me zi po pres, i thot babi. E disa shumë do t'kanaqemi, do t'qeshim, do t'tregojmë histori për shoket e kopshtit dhe do t'gatuajmë. Arbri fliste qeshte, qeshte edhe babi. Kur voglushi mbaroj, babi i tha, shpirti im tani të puth shumë. Natën e mirë dhe gjumë të ëmbël. Arbri u përgjigj. Babosh, edhe unë para se të flej them natën e mirë. Fotografi satë dhe e puth. Por as sikur të më puthesh edhe ti, të më ledhatosh e të më tregosh prala. Dua të shkojmë bashkë dhe në parkun e lodrave, si kalamajt e tjerë, babi të dua shumë. Një ditë, babi u kthye përgjithmonë dhe arbri u bë fëmia më i lumtur në botë. A ju ka pëlqyer pralla? Po! Bravo, unë kam edhe disa pyetje që do ju bëj për të parë, a keni kuptuar ju prallën? Pa. Unë duhet shkoj me këtë shokun të përbri, sepse e kam parë të gjithë prallën, e kam dëgjuar me vëmendje. Meri mikrofonin, mire. Ku ishte babi i arbrit? Ishte larg Shqipëris. Ishte larg Shqipëris, në regull, do shkojmë edhe me vajzat to. Qëfar bënte arbri për ta kujtuar babin kur flente natën? I thua natën e mirë. I ka thënë natën e mirë kujt? E fotografisë e babit. Fotografisë e babit, sepse ai babin e kishte shumë larg. E ka marrë një foto dhe e ka shkruar mbrapa babi. Dhe aty në atë foto shifet babai i tij dhe i thoshte natën e mirë për çdo natë. Jepi edhe shoqes. Si u ndje arbri kur erdhi babai? Ishtë ndjerë njeri ma lumtur.
Është ndjerë fëmija më e lumtur në botë. Ne i falenderojmë shumë këto fëmijë të sjellshëm dhe njëkohësisht edhe të mençur. Ne si gjithmonë takohemi të shtunën në mëngjes në orën 10 me reprizë të dielën në po të njëjtën orë dhe po ashtu edhe në katër pasdite. Mund të na gjeni edhe në kanalin ton zyrtar të radio televizionit ton të UTA në YouTube. Deri atëherë miqtë dashur, miru pafshim.